Shpërndarja e ushqimit falas në shkolla do të konkretizohet vitin e ardhshëm si projekt pilot në disa shkolla të kryeqytetit. Ministria e Arsimit dhe ajo e Shëndetësisë kanë përfunduar studimin e fizibilitetit në përshkolla, ku kanë parë mundësitë e ndërhyrjes për të ofruar ushqim. Drejtoresha e Institutit të Shëndetit Publik, Eugena Tomini, në një intervistë për Radio Televizionin Shqiptar, zbulon se cilat janë skemat që po diskutohen për të menaxhuar këtë proces. Janë vlerësuar skema në drejtim të mirë koordinimi dhe menaxhimit të ushqimit në shkolla përsa i përket një opsioni të mundshëm të prezencës së mencës, përsa i përket një mundësie të mundshëm një skeme tjetër të vendosjes së aparateve apo të makinerive të cilët gjenerojnë apo japin ushqim të sigurt dhe sipas gjithë rekomandimeve dietologjike sipas grup moshave të caktuara. Por një alternativë tjetër është edhe prurja e ushqimit nga jashtë çdo ditë. Ndërkohë është gjykuar edhe në përshtatjen e ambienteve të caktuara në drejtim të një prurje ushqimi catering. Pra, janë gjykuar dhe po gjykohen disa skema vlerësimi dhe sigurisht në konkluzionin edhe në konkludimin e një vlerësimi përfundimtar të këtij studimi të fizibilitetit, sigurisht do të vlerësohen dhe hapat e tjerë, qofshin to ligjor, për të marrë një ushqim të sigurt edhe në ambientet e shkollës. Studimi i fizibilitetit ka marrë në konsiderat edhe një anketim që është bërë tek prindrit, mësuesit dhe fëmijët me qëllim marrje në konsiderat të parë të asaj skeme ushqimore që konvergon nga të gjitha qëndrimet e përbashkëta.